أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Falënderimi i takon Allahu Gjellë Shanuhu, atë falënderojmë dhe vetëm për ti ndihmë dhe mbështetje kërkojmë. Për shëndetet, salavat dhe selamat tonë në për mësusin tonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, familje ti të ndershme mbi shokët e ti besnik dhe mbi gjithë ata të sërët e pasuan edhe do të pasu në rrugën e ti dherën ditën kur takon me Allahun Gjellë Gjellar. Të ndëruar vlezër dhe motra, pa dyshim se ne i kaluam disa ditë dhe disa net nga kjo muaj i bekuar i Ramazanit, muaj i cili në mësoj disa mësime të cilat janë të nevojshme për individin, për familjen dhe për shëshrinë për gjësi. Nga kjo muaj, pa dyshim se mësuam se përkushtimin dhe Zotit Madhrishëm është vlerë njerëzore, është vlerë familjare, e cila vlerë nuk do të anashkaluot në asnjë mënyrë dhe në asnjë moment. Pa dyshim se kjo është dhe qëllimi krijimit të njeriut, që njeriu pra të jetë besnik me Zotin e Madhrishëm dhe të ndërton jetën e kësaj bote në kuadër të një vizioni në për të cilën Allahu Subhanahu wa Taala e ka krijuar dhe ka sqaruar në platformën e tij e që quhet Kurani i Madhrishëm. Allahu i Madhrishëm në Kuran thot istajibu li rabbikum, pra i drejtohet njerëzimit në përgjësi dhe atyre të cilët pra e besojnë Allahun në veçanti, duke e thënë se kthehuni te Zoti i Madhrishëm, pra në nështrojnë Zotë i Madhrishëm. Pa dyshim pra se muaj i bekuar Ramazanit, në mësoj neve që t'jemi besnik me Zotën i Madhrishëm, t'jemi besnik me, familjen tonë, t'jemi besnik me njerëzimin e përgjësi, dhe vetëm këtë mënyrë në e dëshmojmë besimin e pasër që kemi në Allahun Subhanehu ve Teala. Po ashtu nga mësimet e mëdha të këti muaj të bekuar, mësuam se uniteti është në bëgjitha, dhe se Kurani Madhrishëm në platformën e tij ka ardhur për të mësuar njerëzit që ato të bashkohen në këtë jetë, të bashkëveprojnë në këtë jetë, të bashkëpunojnë në këtë jetë, gjithnjë duke ndërtuar këtë botë apo këtë jetë në kuadër të atij misioni të sin Allahu Subhanehu ve Teala i ka krijuar njerëzimin. Pa dyshim se edhe prej vlera më të mëdha të këtij muaji të bekuar është vedia rreth unifikimit të fjalës së vërtetë. Vedia e njerëzimit për të unifikuar që të dalë në mbrojtje njeriu-njeriut, ta respekton njeriu-njeriun dhe vetëm këtë mënyrë pra ne e garantojmë stabilitetin shoqëror, stabilitetin familjar dhe gjithë ndërkombëtar. Muaji i bekuar Ramazanit është një muaj shumë dimensional, pra studiohet dhe vlerësohet nga këndvështrime të ndryshme. Dhe këtë muaj e kuptojnë vetëm ata të cilët pra reflektojnë në atë çfarë Allahu Subhanehu ve Teala i ka urdhëruar dhe e kuptojnë këtë muaj pra në vetëm kadrin të asaj që Zoti i Madhrishëm ka kërkuar pra që njerëzit të kuptojnë. Para së gjithash duhet secili prej neve, në veçanti, që të kuptojmë se ky muaj i bekuar i Ramazanit është një dhuratë e çmuar prej Zotit Madhrishëm, është një shans e artë për të gjithë ata të cilët dëshirojnë që të ndërtojnë një personalitet me vlera humane, njerëzore, dhe mbi gjitha të ndërtojnë një personalitet i cili reflekton edhe te brezat e ri dhe padyshim pra se bëhet një shembull për të mirë për gjitha gjeneratat në vijim. Pra kjo është muaj që na mëson që ta dominojmë egon. Është muaj që na mësoj që ne ta dominojmë pra egon personale dhe të reflektojmë në çonat në gjërat pozitive dhe mënyrë vetëm këtë kuadër pa të shërbejmë edhe atyre të cilët kanë nevojë për ndihmën tonë. Pra ky muaj i bekuar Ramazanit është pra një shans e madhe dhe është një shans e artë për të gjithë ata që dinë me lexu mesazhin për Allahu Subhanahu wa Taala dhe dëshirojmë pra që ta kalojmë pra këtë jetë, ashtu si që ka thonë Zoti i Madhrishëm. Pa dyshim të ndëruar vëllezër dhe motra, sot bota në përgjithësi gjendet para një kaosit e madhë, ku vlerat të cilat duhet i respektojnë njerëzimi, ato nga dita në ditë po devalvohen, dhe kjo është si shkak i asaj që njerëzit janë larguar nga platforma me cënë Allahu Subhanu wa Tala i ka kryuar në jetën e se bote. Pra pa dyshim se muaj Ramazani troket në zemrë se slit njeri, e ngrit vedijën e tij intelektuale dhe shpirtërore dhe i thot njerëzimit në përgjithësi pra se vetëm të unifikuar rreth asaj çfarë ka caktuar Allahu Subhanahu wa Taala dhe ka urdhëruar Allahu Subhanahu wa Taala, ju do të dini ta dominoni botën dhe njëkohësisht ju do të dini të zgjidhni problemet me të cilat ballafaqohet pra njerëzimi sot. Pra Ramazani padyshim se është një prej muajve dhe prej shkolla më të mëdha që ka njoftë historia njerëzimit
dhe pa dyshim pra se është një muaj i cili mënyrë të gradualshme e dikton në shpirtin e njeriut dhe gradualisht po ndikon edhe në jetën e tij të përditshme. Pra nga ky muaj mësuam pa dyshim gjëra të mëdha, mësime të mëdha të cilat do të na përcillen ndoshta deri në vitin e ardhshëm nëse ka bo Zoti emër që ne të jemi gjallë. Pra pa dyshim se shansa ka qenë e madhe dhe do të jetë po ashtu e madhe për gjithë ata të cilët e përjetojnë këtë muaj dhe kanë ymër me prit deri në fund, për arsye se nuk kanë njoft historia njerëzimit edukator më të madh shpirtëror dhe mental sesa ky muaj i bekuar, sepse vetëm këtë mënyrë përmes agjërimit ne bëhemi të barabartë me ata të cilët padrejtisht pra e shijojnë vujtjet e kësaj bote, e shijojnë urinë dhe etjen, pra ne në fal forme bëhemi të barabartë dhe në këtë mënyrë i reflektojmë mendjes dhe shpirtit që t'ja mësojmë të gjithëve të janë të barabartë pra ashtu siç dojnë dhe siç duhet me qenë shoqëri. Pra në fund të kësaj shpresojmë te Zoti i Madhërisëm që agjërime të tjera apo muaj tjetër Ramazanit i presim më të fuqishëm se kur, më të bashkuar dhe më human se sa që jemi në sot. Për arsye se njerëzimi nuk ka rrugdalje tjetër vetëm përmes asaj që ka caktuar Zoti për t'i rregulluar çështjet e kësaj jete dhe çështjet e shoqërive në përgjithësi. Pra Allahu na pranoft agjërimin gjithve në përgjithësi. Walhamdulillahi rabbil alamin.